看办吧。Çfarë ke këto, more? Ha? Çfarë ke ato? Kumbull me. Po pse kumbull, ne kemi bredh? Po bredhi është tersmi. Ku tersmi? Ne do të zbukurojmë kumbullën, se na sjell mbarësi. E, kush para dëgjuar që kumbulla të sjell mbarësi? Si, më fal, mbolli e drama kumba? U bë kryeministër. Ja, po, si, po, si. Pse s'do bëhemi ne si kryeministra? Ja, urdo kumë, ma hiqat bredh, ma hiqat, ma hiqat bredh. Ua, kumë hiqat, do na sjell i fat, do me thënë. Do na sjell i fat, pëse s'mu kështë shkuar mëndja fare, mua. A di pëse s'kishtë shkuar mëndja fare ty? Ha? Se nuk e mëndë. Sa ndaj? Papi, ka për 1 000 000 lek foto, papi. O, tomër të mërtja, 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 A mos keshi pjerti? Lëra, man, mos pas gjo, mos pas gjo! Një milion lek! Po shpër, po që shkri x2 shi ke vën këtu, mor debil, o debil! Doli, ma, papi, qatë! I mirë, mami, 1 000 000 lek! Si me i mirë, mami, po i mirë i buri grua së të që soli kumbullë në fati këtu! Jo, jo, ka kapur vetë, është i zgjuar, është i zgjuar, më kanë qarë mua, është i zgjuar! Po si pa që ka i zgjuar, nga mune nga ti poli të zgjuar, dhe! Pa ka papi kumbullën, papi? Lëre kumbullën, që do bëjmë me këte 1 000 000 shin njëherë? Me këte 1 000 000 shin, do t'i marrën, do t'i pitë gjitha. Si do t'i pishtë? Eh? Po që do bëjmë? Po pritë mërë kemi vitin e ri për para. Jo, vitin e... Papi, do ple maki për vitin e rim? Do ple maki ti t'kishin, papi? Po, papi. Do një nga ato që bërë me doshën, Po makin për vërtetje, ma papi. Po jo, ma papi, që... Papi, papi, Po fitova unë, nuk fitove ti, Po dale, ma... Më falë, qërë bëmë në? Se fituam në? Kemi fituar në lotarinë amerikane. E, më falë... Lëtëzova emër në internet. Më falë, Mr. Deda. Mr. Deda. With his wife. With children. Oh, mamma mia. Gjo, mami, bitch. Më falë. E putane dreqit, gjo. Ne nuk kemi fituar, moj vajz. Ne shpotuam. Ndiqere, ndiqere. Ma pjatë zhjo, mora. Shhtë. O, e zhjo. O, baba. Ma pas kesh një zirë krevatin të rrugë e kavajës, të kumë atë. O, baba. Mo, më thuaj baba mua, se si kam bëra zhjë ma mas tënde. O, Flori. U, jam babaja ti. Baba jo, gje e vetë. Po ti e Flori, mërë. Po deshe të bëhem unë. Gjyshim. Qa më the, moj? I e Flori! Mo, ma hish këtë, moj, se më thot ma Flori. Iqe, se moj mushet mëndja që s'tin e vetën a fut në shishe kokës, iqe. Po jo, moj... Jeze, ajtë do kjo. Se bep do kjo. Foli që gjyshi. Gjyshi, fituan. 1 000 000 lek loto. Jo, fituan. 1 000 000 lek loto. Po le mërë loto ti. Jo, ma, jo, jo. Të more, dale, qa fitove të kënë gjyshi? 1 000 000 lek në loto, gjyshi. E që gëzo kot, je me kancera, ma vri. O gjyshi. Kemi fituar, më dë gjopa. Kemi fituar lotarin. O gjyshi. Po, ma, që shky gjyshi. E kisha menduar që djetë, ja thosha. E kisha menduar që djetë, po kur të do, ajo ty së të funksionon skleroza. Dë gjopa, e zë gjyshi. Kemi fituar lotarin amerikane. E po mirë, na ndaj na i cop ta, ma që e... Po jo, ma baba, jo, e erdi, pëtja shpikoj. Kemi bërë lotari, ma kemi fituar lotari, do ikim në Amerikë. Do ikim. Shpëtuam! A jo, ne këto dë, në Amerikë. Të katërt! Hajde, ej. Hajde, do mësoj, how are you? You are fine. Ure! Që kemë? Po si jo do ikim në Amerikë, shuji? Me avion, ma si do ikim? Po mua. Ti këtu? Ti këtu. Jeto si duash, ma qa? Ua? Po kusht do ma lejt bjusën mua? Unë e bëjnë breka, ma vri. Po që jemë dhe pa fajnë nuse mërdo? O, baba, dëgjo mua këtu. Dëgjo të atë birë. Shiko, ne do shkojmë atje. Do i fusim ato letrat. Për 5 vjetë nga delë bashkim familjarë. Nja 5 vjetë bëjnë letrat me dalë ty, jena fix. Pas 5 vjetë është pas taj, sa të të dalin ty, në që shqipja në edhe ti, pas taj me që të ashu ju, e 5 fitë vjë unë 10, e 5 bërë ato 5 metë. Jo, 10! A, 10, po. Mirë 10, e 96 jam vetë unë 106.
Je fiks, je fiks, je fiks për Amerikës. Çdo bëj 106 në Amerikë, çdo bëj. Po, çdo bosh, do nisësh nga e para jetën. Je dorë gjyshi. Je dorë gjyshi. Je një nuse në Amerikë. Nuse pe. Po lere mo. Je nuse unë. Jam putanjar si baba jote, ta futa ime këtë. E kam. Baba mo lere. Tretka. E kam gruan 2 metra kam, gjyshen tënde. Putanjar. O baba, o baba. Më dëgjoj, më dëgjoj. Mamaja, mamaja ka vdekur 97-ën, e mban mend baba? Ka vdekur mamaja. Po kjo është skleroza, e kuptoti? O pse s'më keni thënë moj që kam vdekur? Po si kemi thënë, si se kemi thënë, më qartë toki. Po pse s'më keni thënë? O baba, po shiko. Pse s'më ke thënë që më kam vdekur? Po të kam thënë mos i, po ke qenë varrim, ke qartë, qartë. Ç'është varrimi mo? Po, po është, domo nuk është dasmë, po nuk është dasmë, po në lëratë si. Po ti kush je ti mo? Po. Po ju bir mo jam. Kush bir mo? Po ju po bërti mo. Si afrimi ti? Afrimi është në Australi mo baba. Vllai i madh është në Australi, Berti mo Berti. Ai e Berti ti. E. Po. Po afrimi kur ka ikë në Australi? Po iku 92-shin apo pa u largu. Po. Po ti kush ishe, më fal, do të rëdoj. Oh baba. Berti ke afrimin, Bertin, edhe dy motrat, Vilin dhe Bulin. Hala, po çfarë ti bën? Pas kam qenë o pianezo i çmendur që për ju kam vënë kështu emra kalamajve, ose kam qenë me jo, sens humori të theksuar. Po jo, po jo, buli e kam. E po të dallësh trapin kështu me kalamajt, a vësh vulin e bulit tash i kam parë. Po jo, mo. Vidje ka Vildane, bulje ka Makbule. Ka se i thrasim shkuar. Nga baba në vitës parlamentit, mirë, mirë. Dëgjo, dëgjo, edhe njerë. Baba, dëgjo, do me thënë ti e djalin. Po djalin jo? Po më gjyshi. Po, keqi mua bet me këtë të shëndoshe se përqeka. O gjyshi, o gjyshi, shmami, o gjyshi. Po shmaja këtyre dyra. Po nuk ka problem që amaj, po si mund më thotë të shëndosh nuk e kuptoj. Gjyshi, do iki, mja hodhën. Shneve, shqef nga së shtë. Po të talëm ty, në duartë sigur ta. Po, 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 duartë e mija... Ta fuzil përën këshu, na 300 metra. Par, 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 ku duartë e mija... Sh duartë e mija, ma, ju kur vete në banjë, bëjtë qiqin, me mëzisa të rëvanë. Kam vë një zile aty të banjë, në bëllë dritarin, tërë palatit për balë. O, baba... Kështë i filluar thoshin, nga bje kështë i verë, dhe gjotë, gjotë, baba, jo. Po si do e lëni këtë vend kështu? Po si ta lëm? Po do ikim për qenin tonë, çfarë problemi? Po për çfarë, për çfarë rita, për çfarë të bëra, për çfarë rita që të kërcisni tikni nga Shqipëria? Po jo, kush do kush do ndërtoj Shqipërinë? Po kush po ti mo, se çaj jeti, ti çuriri, ça? Unë do të ndërtoj Shqipërinë. Po jo ti, ti shokët e tu, shokët e mi. Sari lu dominat jetë ndërtoj Shqipërinë. Shokët e mi atë shojmë, po ka dalë një ligj, lejojnë zombit punoj që ka vdekur gjithë. Shokët e mi o baba, na le ikim ne vetë vazhdo jetë. Po ti mo, se vetë ai. Ai do ikni, po ikni ti jo. Po ikë, mua më folu me goj se për ty kam vdekur. Hajde merrem o zot se më ikë. Merrem të vdekur. O zot i shalla. I sekond, o baba. O baba, ikë më fol me goj se kam vdekur tash. Ikë. Se gjej. O baba. Nuk e gjej. O baba. Na. O baba, o baba. Po le më pse i bëm këto skena tash? Pse na vdes kështu pa pritur? Po si të vdes? Po mos na vdes unë në lemroj, në lemroj përpara. Mirë, më thaj të vdes datën 1 që të marrësh rrog, të kesh lekë të mbarosh. Hyt jashtë. Ma vetëm të bën. O baba. Po të kishë vdekur baba. Do të marr djalë jot në Amerikë dhe do të prezantoj një 2-3, e kupton vetë. Avash, avash, s'ke vajtur. Zog zillëqet. Ë? Po është vërtet zog zillëqet i kam qef. Ku është Amerika tash? Dikim çka. Amerika është këtej, majtas, dera dyt, djathas. Mirë. E ke bezit vetë shkë në banjër? Po banjo është ande. O, si harron, kjo harron. Me që shishe, me shishe ti? Unë jam vytë birë, po berë, i berë. Unë që rrëse bëjshë akava, ikë, ikë, shdo, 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 shdo